Mirë dita, mirë se keni ardhur dashur miq në emisionin Në shtëpinë tonë. Është e premte sot. E premte dhe nisim me humsi fitues, gara e cila në fakt duket se më tepër se sa ti përçaj ka bashkuar të gjithë konkurrentët tan, pasi janë njërë me njëri tjetrin, por kemi një risi sot. Do të kemi një surprizë tepër të madhe, duke qenë se konkurrentët tan janë vënë në provë javë pas jave duke humbur pesh, por ama kemi vendosur kështu që ti shtym pak më shumë, ti bëjmë pak më shumë presion, duke sjellë një konkurrente të re. Se si do të shkojnë gjërat, atë nuk e dim ne. Claudia Lek ka quhet konkurrenta jonë më e re dhe ne ndjekim një material prezantues së saj dhe rikthehemi sërish në studio. Përshëndetje, unë jam Claudia Leka, jam 24 vjeç dhe vim nga qyteti i Tiranës. Kam përfunduar në vitin 2016 studimet e mia bachelor në Universitetin e Tiranës, Fakulteti i Ekonomisë në degën Financë. Dhe më pas bëra një vit shkëputje nga studimet përpara se të filloja ciklin e master, sepse doja të provoja veten në tregun e punës. Aktualisht jam e punësuar në një kompani shumë prestigjioze shqiptare, e cila merret me prodhimin dhe tregtimin e ujit në Shqipëri dhe shpesh herë jashtë, dhe aty punoj në departamentin e financës. Në momentin kur fillova studimet e mia të masterit, praktikisht jeta ime ishte punë dhe shkollë, sepse u detyrova t'i alternoja të dyja dhe nuk kisha shumë kohë të lirë për veten time. Pra koha ime e lirë ishte shumë e kufizuar. Përsa i përket peshës time të lartë, kjo ka qenë diçka që më ka ndjekur gjatë gjithë jetës time, sepse që e vogël, madje mami gjithmonë më thotë që ti gjithmonë shtoj 1 cm dhe në të njëjtën kohë ti merr edhe 1 kg. Asnjëherë nuk i lihet pa balancuar të dyja. Kështu që i vetëm moment kur unë kam humbur peshë shumë në jetën time, ka qenë kur lindi motra ime e vogël, unë isha 4 vjeç dhe bëhesha jashtëzakonisht shumë xheloze për praninë e saj. Ky është momenti vetëm kur unë isha një fëmijë dobët. Gjatë gjithë kohës kam qenë e shëndetshme mbi peshë dhe përveç momentit kur unë ndoqa një dietë shumë strikte në ushqim rreth 4 vite më përpara, e cila më bëri të humbisja rreth 26 kg dhe të arrija top formën time për sa i përket pamjes fizike, gjatë gjithë periudhës tjetër të jetës time unë kam qenë gjithmonë mbi peshë. Sidomos 2 vitet e fundit të jetës time kam marrë shumë kilogram pikërisht nga jeta sedentare që kam ndjekur dhe fakti që nuk kam patur mundësi të kurrej shumë aktivitet fizik. Nuk është hera parë që unë jam pjesë e Top Channel. Në vitin 2016 kam marrë edhe pjesë në formatin The Voice of Albania 6. Por muzika nuk është hobi imi vetëm. Unë për 7 vite rresht kam luajtur basketbol në nivel profesional në ekipe si Partizani dhe Studenti. Megjithatë, edhe kur luaja basketbol, gjithmonë kam qenë mbi peshë. Nuk kam qenë ndonjëherë lojtare shumë e zhdërbjellët. Megjithatë, kjo nuk më pengonte në rezultatet e mia, prandaj edhe unë nuk kisha ndonjë motivim shumë të madh për të humbur shumë peshë. Pjesëmarrja në programin Humsi Fituesi ma propozoi një shoqja ime, e cila kishte provuar gjithashtu dietën ketogjenike me Dr. Resh Matinën, përveç se ka ndjekur programin, dhe mendova që ishte një mundësi shumë e mirë për të refuzuar. Claudia, e dëgjuam prezantimin tënd, po mendoj se që do të njohin më mirë edhe konkurrentët edhe publiku, duhet të bësh një nga ato prezantimet e tua ti një doze. Prezantoje veten dhe përshëndetje dhe konkurrentët. Ready or not, here I come, it's my time. Kjo ishte dhe Claudia, konkurrentja jonë më e re, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta në Vina Flarë. Mirë se erdhe, dashur, kënaqësi të kemi në studio. U prezentuam kështu me profilin tënd, pak a shumë me, le të themi, me jetën tënde, që kur ke qenë e vogël, pas ke pasur një jetë tepër interesante, ke luhatur me peshën herë pas here. Në fakt, për të thënë vërtetën, ne jo shumë kohë më përpara, si staf i emisionit në shtëpinë tonë, shpallëm një audicion për sa i përket nëpërmjet faqes së Matinës, nutricionistes tonë, në faqen e saj të Instagramit, që kërkon një personazh të ri. Dhe ti me sa duket me njëherë shkruajt, apo jo? Edhe unë aty e mora vesh, faktikisht postin ma sugjeroi një shoqe ime, e cila siç e përmenda edhe në klip kishte ndjekur dietën ketogjenike me Matinën dhe kishte qenë shumë e kënaqur, domethënë. Dhe duke parë postin, më sugjeroi që unë paguajta për ta bërë këtë, ti pse mos ta bësh falas. Edhe ishte një mundësi shumë e mirë për të refuzuar, domethënë. Mua m'pëlqen sfida dhe Dhe jo vetëm dieta, apo do tjetë edhe ndjekja dhe një regjim strikt qoftë edhe në palesër, me ushtrimet e nevojshme për të arritur një peshë që ti mund të quash ideale. Qëfar synimi ke për të arritur? I ke vënë një... Duke parë, pak a shumë nga koha që kam në dispozicion, mendova që të paktën se kur të humbise 20 kg dhe ishte një start shumë e mirë për të vazhduar pas të më mbrapa, për të arruajtur këtë, për të përmirësuar gjithmonë, se tani. Claudia, jam kurioze, ke ndjekur rubrikën e emisionit Humsi Fitues në shtëpinë tonë? Të them të drejtën, unë nuk kam shumë kohë për të parë televizor dhe nuk e njihja. Si rubrik, Humsi Fitues, njihja emisionin, po jo këtë rubrik,
Por fillova të dokumentohesha, pasi pash postimin e Matinës, përpara se sa të merrja një vendim për të ardhur apo jo. Ja, arritet të shikosh disa episode në YouTube. Arrita të shikoj disa episode dhe të njoh shumicën e konkurrentëve të tjerë. Si do duket avancimi i tyre me peshën në raport me aq sa ke parë? Arritur... Më duket jashtëzakonisht shumë interesant dhe me sa kam parë, progresi i tyre tregon që kjo është një iniciativë vërtet efektive. Cili prej tyre të duket si konkurrent më i fortë? Më duket shumë konkurrenti fort Denisi, sepse kam vënë që ka marrë shumë seriozisht garën, edhe vërtet që ka pas shumë rezultat nga sa kam kuptuar, deri tani është ai që ka humbur më shumë pesh nga të gjithë. Okej, okay. Për ta kuptuar pak më shumë se si do të funksionoj, ne kemi vendosur që të fusim në garë një konkurrente të re, cila në rastin konkret është Claudia. Konkurrentët tanë nuk do të peshohen për 2 javë rresht. Dërsa Claudia të hyjë më një herë në regjimin ushqimor dhe stërvitor. Nëse Claudia arrin të humbas 5 kg, konkurenti i cili ka humbur më pak peshë gjatë këtyre 2 javëve, do të eliminohet. Dhe shpresojmë shumë që të jetë Denisi, ai që ka qef edhe Claudia. Nuk është se ka të bëjë me kilogramët të humbur deri tani, por ka të bëjë me një sfidë 2 javore, kështu që duhet treguar kujdes nga Claudia, por edhe nga konkurrentët e tjerë në këto 2 javë sepse janë decisive. Një prurje re dhe një largim do të ndodhë pas 2 javëve. Claudia, kam përshtypjen që ti ja ke dalë që të mbash një regjim, sikurse na the edhe në klip, ke humbur 26 kg. Po, kjo ndodhi para rreth 4 vitesh, ku vendosa të mbaj një regjim ushqimor shumë strikt, që më kufizonte si në orare, përveç mënyrës e të ngrënit, dhe më përcakton të ushqimet që duhet haja. Në ato kohë unë peshoja 100 kg dhe arrita peshën 73-74 kg, që ishte pesha më e mirë që kisha patur në njëherë në raport me gjatësin, kuptohet. Dhe këtë peshë, duke u stërvitur, arrita të mbaja për gati 2 vite. Stërvitesha në mënyrë individuale, në mënyrë që dhe ajo rënja në peshë do më thënë mos të dukej në muskulatur, të rritesha vetë, sepse në ato kohë nuk kisha një pavarësi ekonomike që të më lejonte të frekuentoja një palestër apo diçka, sportin sa po e kisha lënë dhe kjo ishte paka shumë. Ama nuk do ta kesh kurse si problem që të humbasësh 5 kg për 2 javë. Kam përshtypjen që me gjithë eksperiencën që ke ti si sportiste, por edhe me eksperiencën përfshirë këtu edhe të Matinës, por edhe të palestrës të crossfitit ku do të stërvitesh, kam përshtypjen që 5 kg nuk janë asgjë për ty. Besoj se jo. Sfida më e madhe është mes konkurrentëve të tjerë që duhet të humbasin sa më shumë peshë. Dhe duke i vënë këto në një lloj balance, ne kemi stimuluar kështu dashje pa dashje një grup të tërë njerëzish që të stërviten dhe të jetojnë shëndetshëm. Dhe për këtë jam shumë i lumtur. Kjo është një gjë shumë e mirë. Unë jo më kohë të thash dhe në fillim që konkurrentët tanë më të përse sa konkurrent janë bërë miqë, kështu që je nga cnimi i duhur për t'i vënë ata në sfit qofte dhe me njëri tjetër dhe me vetën e tyre pa diskutim. Gjatë gjithë kësaj kohë, kur ti ke patur një loj vërstësile temi me peshën e lartë, apo të tepërt, si ka qenë një loj qase që ti mund kesh patur me miqtë tu, me personat e tjerë që të rrethojnë, ke patur edhe momentet vështira për shkak që ti je ndjerë parajgjuar nga shoqëria? Të them të drejtën, nuk është se kam patur shumë kështu lloj momentesh. Kjo ndoshta edhe për arsye se un kam qenë që e vogël gjithmonë mbi peshë, edhe ndoshta njerëzit janë mësuar që me qasjen e parë që un isha gjithmonë mbi peshë, isha ajo, edhe nuk kam dhënë një parajgjykim të madh. Le të themi që kjo mund të ketë qenë edhe një demotivim nga ana tjetër për të humbur peshë, po kështu ka qenë. Ama ti mendon se ka ardhur momenti që të ndryshosh dhe për sa kohë na je drejtuar në këtë pikë të emisionit të shtëpinë tonë, kam përshtypjen se ke arritur, jo ndoshta je mërzitur, por ke marrë një vendim me veten tënde që duhet të fillosh të ndryshosh gradualisht. Po, ka ndodhur dhe kjo edhe për pjesën e shëndetit, sepse shpesh herë duke qenë se kam marrë shumë pesh këto kohët e fundit, që un kam filluar të kem një jetë sedentare, domethënë punoj financiare dhe kam detyruar 30 orë ulur. Më pas shkoj edhe në master, minimumi 4 orë në ditë, që një 12 orësh, 13 orësh në ditë harxoj ulur pa patur mundësi të ndryshonte. Është e tmeshme, ndonjëherë kushtojmë kaq shumë vëmendje punës si bëjmë apo rutinës sonë të studiuar dhe lëmë pas dore gjëra që janë të rrezikshme për shëndetin tonë. Kjo është. Megjithatë, ne do të kemi mundësi tashmë të prezantohemi me matjet e Claudius, ajo është matur, ka bërë ato matjet e nevojshme, do të shohim dhe pastaj do të bashkohemi sërish me Matinën, me nutricionistën e emisionit në shtëpinë tonë dhe me dy konkurrentët e radhës. Përshëndetje të gjithë dhe jemi në programin Humbës si fitues, ku këtë javë kemi një ndryshim pasi na shtohet një tjetër konkurrente, ajo quhet Claudia Leka dhe ndodhet sot në studiot e Fit Food
që të bëjmë matjet e para para se të nënshtrohet dietës ketogjenike që përgatitet nga nutricioniste jon Matina. Ajo do të bëjmë matjet sepse tashmë do të filloj gjithashtu edhe programin stërvitor tek CrossFit 21. Kështu që vazhdojmë matjet me Matinën, Claudia. Të uroj shumë suksese. Claudia pesha del 111 kg, nga e cila 47.2 është përqindje dhjamore. Pra është një përqindje goxha e lartë, që sigurisht ngjason me të konkurentëve të tjerë në fillimet e dietës së tyre. Përqindja ujore del diku te 40% është pak e ulët, vjen qoftë nga marrjet e pakta hidrike ose nga marrjet jo adekuate të krimpës, që në momentin që ti do të nështrohesh dietës, këto do të normalizohen. Masa muskulare del diku tek 55 kg, sigurisht që mund të rritet dhe fakti që ju do bëni dhe crossfit dhe ju ndihmoj për të shtuar masa muskulare. Kemi pak rani të dhjamit visceral, që është dhjami abdominal në pjesën e barkut dhe mbrapa në fund shpinë. Është në nivelin 9.5, se duhet të përpiqemi patjetër që ta ulim në nivelin 5 ose 4. Masa fosfore është në normë për gjatësinë tuaj, sipas BMI-s klasifikojnë të grata obez, pra 36.2 dhe BMI-a dhe BMR-a dhe diku të 1900 kalori. Të gjitha parametrat, pas një muaj, ne do t'i rimasim dhe njerë për të pare curim, por që sigurisht që do përmirësa. Rik, themi në studi të shumë që kemi pak shtu matjet e Claudis, gjithashtu në është bashkuar Matina Çobo, Elona Yuseni dhe Ilmar Gugashi, dy konkurenta dhe nutricionista. Më përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Se e mi mbjetë kështë si për vakit? Jo, jo, se për e të parë kam të shorë pozicione, ju jemi ullu shumë njerë. Ju prezentojmë me Claudia Lekën, konkurentët më shërët dhe një shërën dhe erë. Mirë se erë dhe... Mirë se ju gjitha. Nuk po ju mbanë vëndë, ju? Po, ma mbanë vërtet në shumë sinceritet. E morët vesh që ka eliminim, bas dy javësh, apo ja? Po e morën vesh dhe, e morën vesh. Mjavë, më shumë të qeshur, s'ka gjë. E kemi marrë me sportivitet. Ok, duhet të filloj me dy konkurentët, të pakten me Ilmarin dhe me Elonën. Si ju duke strategjia që ka zgjedhur emisioni në shpinë tonë për të funksionu? Valla, jam dirë si Big Brother. Si në Big Brother. Ka filluar të bëhet më reali, si dhe më i jetushëm. Po, në fakt është një, si sfidë është shumë interesantë të pakten për ne, por e vetë bja gjë është, nga që Claudia fillon në mënyrë fillestare, si që kemi qënë neve, dhe është e sigur, unë kam besim që ka për të rëzuar peshën, ndërko që ne kemi kaluar atë momenti kur bini më shpejt në fillime tona, është lodhje dhe më thënë është dyfishme. E kuptoj, por ju nuk e keni sfiden me Claudia, nuk e keni sfiden me njëri tjetër. Pa tjetër, por tani problemi është që... Problemi, është që është e ashtë që neve, nga që jemi bërë dhe komunitet shumë të lidur me njëri tjetërin, edhe... Kushdo, kujti bjeri lapsi për shumë... Do mërzit është shumë. Po ndoshta, Claudia është shumë erë më simpatike se sa Denizi, që mund të eliminohet. Denizi është të shpirt. Sigurisht, kuptojmë shumë të faktën të pjesa e halit peshës ke shumë... Jemi të gjithë për një dësirë, një qëllim. Është shumë gjë e mirë edhe shtysë shumë e mirë. Pra po e... Po të flasë për vete në time pasaj, nuk e di, do shkoj të ndryshoj metabolizmi, nuk di për pak të imë brapë. Pra në një loj formën për e mirë prisë nga bëja? Pa tjetër, pa tjetër. E, Ilmar? Po, pa tjetër. Kësë unë mendoj që do ketë më shumë adrenalin me disë neshtë. Dhe jemi më të motivuar për të bashkuar për para. Të fillim pjetoj me ajer vetëm. Më stajsi më më atë finoshime. Ajer edhe dozioni do flinë atë të CrossFit 21. Po, e vërtetë është kjo. Kam përshtime me tina që këta do dalën në ushqimi, nuk do kanë më bukë të shumë. Më përqeka kjo situatë. Të javë është sigur, s'ka është. Të javë t'i heqin frutat farë. Po, gati të bjerë telefoni ore minutë. Po, për Claudia ndesha të të pyes pak, si të duket rrugtimi i saj? Duke qënë se e sa, me nisë një pik pak më vonë nga konkurentët e tjerë, se du ta ketë të tjeshtë vështirë që ofte dhe me parametrat që ty të dollën në matje? Faktikisht, Claudia ishte një përqindje goxha e lartë diamore, që
sigurisht që do ndryshoj, nuk diskutohet. Dhe masa muskulare ishte pak e ulët, do më në ndryshim nga konkurentët tjerë që mund të kishin edhe një historik sportiv me një sport të red. Pavarësisht se kishte bërë basketbol, masa muskulare nuk ishte shumë e lartë. Dhe mendoj që crossfit-i do ndihmoj shumë për të rritur masën muskulare dhe sigurisht gjatë natës, kalorit që janë më pak se sa ti djeg normalisht, do të ndihmojnë që të djegi dhe atë masën diamore. Megjithatë duhet parë, nëse do të mund të arri ato 5 kg-shin për 2 javë, është vërtet një sfidë. Duhet të pyes edhe konkurrentët e tjerë, se ju e mbani më të shumë më mirë se sa ne, i keni humbur 5 kg për 2 javët e para të emisionit? Personalisht jo, unë çunat po. Kurse unë isha zonjusha minus 1 kg isha për një kohë gjatë. Dhe vetëm një herë kam arritur 2 kg që i kam humbur. Në një javë. Dhe pastaj nuk është se kam pasur ritëm E kuptoj, megjithë, edhe pse stërvitë shumë fort Elona, unë jam shumë i surprizuar nga ty, dje isha në palestër, pash Elonën që ka bërë 160 burpees, se është ai ushtrimi kardiovaskular i famshëm, shumë i vështirë. 160 janë shumë, bravo të qoftë. Faleminderit, na është rritur rezistenca, po tani duam të lëvizim edhe pak që gjetën e peshonës. Avash, avash, e kemi sjaruar gjitha të gjëra. Në fakt, është për të vlerësuar realisht vullneti që ju keni krijuar edhe tek ai frymëzim që ju jepni tek publiku, se po ta marr edhe për vete që ndoshta me kilogramët mund të jem deri diku mirë për moshën, gjatësinë e tjerë, kam zero rezistencë, që po të vi unë të bëj palese me ju, e sigur që unë do lënam dhe ju do jeni aty ku duhet, që regjimin që po ndiqni dhe vullneti që keni treguar është realisht për të vlerësuar. Ajo që shumë e bukur që shikojmë kur rastisim që jemi në të njëjtën klasë, shtym shumë njëri tjetrin dhe kjo më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Edhe komuniteti te CrossFit 21 është na shtyn edhe ata më tepër për të Jemi bërë grupin e zeshëm me pak fjallë. Më përqeni shumë, nuk e mendoja kur që të funksionon dhe kështu kjo gjë që ju të bëshit kaq miq me njëri tjetri në një hall këtë vogël që ju ka zënë. E vogël, po t'ja bësh re të nakë pusësh kokën një. Me gjitha të, mund t'i rikëthejemi pak të këpesha ju e do t'kemi mundësi pastaj të klasi me konkurentët të tjerë. Si ka qenë rënë në peshë për këti javë për dy konkurentët e parë, Matina? Ka qenë mirë për Elonën. Pavarësisht se kemi pasur një dy luhatit vogla gjatë javës, sigurisht mirë kuptohen qoftë nga se sa ujë pimë, se sa ushqim konsumojmë, apo se sa shpesh shkojmë në tualet. Mirë po, rezultati sotëm është i kënaqshëm. Dhe më thëmë për një javë, Elona ka humbur 0.8 kg. Është dhe momenti që unë bëj edhe vendosjen e matjeve, por për para se të vijoj me Elona, të shtoj dhe një numër 7 këtu, se kemi Klaudia. Në numërim me fatë, të më drejtë, zonë e kam bajtur gjithmonë në panel. Super, bra. Klaudia, mirë kam? Po, 111 ishte. 111 kg sa il mare në fillim të konkurimit. Pesha ideale që donë të Edvi, 111 kg. Denisi, pa. Atër, jemi të Kelona, me 107 kg. Sot është 98.5. 98.5 kg. Bravo, Elona, bravo. Shumë mirë. Firove dhe një dalu të rrështë. Kjo fjalla avash, avash, më të mëndi. Kemi do, kemi dhe 2 muaj më parë. Ndërko që Ilmari, ka shkuar sot 100.5 kg. 100.5 kg. Këto pikpesat i pas keni fiksim të gjitha. Dhe ka humbur vetëm 200 gram nga java e kaluar. Vetëm më jeroj të sotë. Vetëm ka ish mjekrë. Dhe e pas e djetë. Si ka mundësi? Ske që në stërvitje? Po, të javë rjesht dole fit tusë. Ke prishur djetën? Ja. Tre gotë vërtet. Ja, vëdhëm fund javë. Ditë në djelë që... Ku ishe ditë në djelë? I drejk familjarë, si që shkojnë zakonishtë. Pasë njërë një dashë, do me thërë. Mirë, mirë, kjo është ndorën tënë dhe kam përshtypin që këto dy javë do t'i vësh gishtin kokës dhe do motivohesh shumë e më shumë. Tani jemi më të motivohesh. Me kujdes se Klaudio me të vërtet e kemi në provë këto dy javë, nëse do t'i arrita da t'i superoj 5 kg që ne i kemi vendosur si sfidë, me gjatë gara më madhe është pikërisht mes konkurentëve, sepse të gjithë jemi familiarizuar me ju dhe do t'na vjen e vërtet shumë keq për një largim që do t'ndodhë, por se kush do t'jetë personin, mbetet në dorën tuaj gjithmonë.
që me kujdes tani. Bukur shumë, kemi Ilmarin që po i afrohet shumë dy shifrave, Elona ka hyrë tashmë në pjesën e në pjesën dy shifrore. Do të shohim konkurrentët e tjerë, dashurmiq, vetëm pasi të kemi mundësi të kemi parë pak reklama, do të themi sërish për diskutuar bashkë me Claudian, me Nevinën dhe me Matinën. Kështu që mos u largoni.